Tani kjo barë e madhe, ju begatoft i madhi Zot që e ka gjithë se cili prej nesh. I madhi Zot në ka premtu diçkat madhe, men ka me Ramadan, imanan wa ihtisaban, gufira la umatë ka dhe me mindembi. Tha kusht Ramazan, i e pakun që meriton Ramazani. Pra agjeron, falet, lezon Kur'an, bën veprat mira, largohet nga të këshia, tha në fund Ramazanit, do të bëj atë mosketa si gjinaf që ka bëj gjithë jetën. Tani për të mbyllë, edhe i ere për sëris. Ti që do agjerosh të begatofti madhi Zot, do t'i largosh barë në madhë të gjinaveve. Unë përshëtroj pyetje tjetër. Kur lëvisim ne në Ramazan dhe i shojmë njerëzit që pinë alkohol, shikojmë njerëzit që e kanë nënvlerësuar Ramazanin, e shikojmë njerëzit që se vlerësojnë Ramazanin për shpirtin e tyre, për vetën e tyre, për Zotin e dhumë mirën e tyre. Në na vjen gjithve keq. Po imagjino tani, mokate gjatë gjithë vitit dhe ti ke mundësi që të pasrohesh, nuk pasrohesh në Ramazan. Atëra nuk është obligimi juaj. Këto ditë që kemi, ti tregojmë njerëzve që duhet më agjëru. Prandaj obligimi i gjithë secilit prej nesh me mirësi, me ulësi, me mençuri, e le ta përfitojmë. Inshallah Zoti na bën që të jetojmë, asë ditët asnjëri si ka të sigurta. Jeta nuk është me tapi, po inshallah sa të jemi këtu pa çimshirën e Zotit. Kur shkojmë nga i madhi Zot, më mirë gjetshim atje se mëshira e tij është e pakufishme.